Regjia po më njofton se tani një fëmijë i vogël kërkon që të lidhet me ne. Jam duke hezituar se në fund të fundit Klanifornia është një program për të rritur, por po ngul shumë këmbë. Jam e bindur se shumica për ju e njohin se është një çamarrok tepër i famshëm dhe për ata cilët nuk e njohin, sonte do të prezantohen për herë të parë me Leshkon. Leshko! Oh, Marina, Teta Marina, si e, shi si u lidh. Shiko, të prezantoj me këto dy shokët dhe shoqet e mia. Si quhen ata të dy? Bërtuqi dhe Kërtuqi. Shumë të ngjashëm që janë. Po, po se janë vëllezër. Leshko, po, si jeti? Me zi kam pritur Teta Marina që të lidhe me ty. Se më ka thënë babi, mami dhe babi që të lidhe me Teta Marinën. E të vërtet, po, ke pritur shumë? Shumë, një jetë të tërë më kam pritur. Ua, për që një jetë të tërë, more 15 vite kam në ekranun. Po ti paske më shumë, ti paske më shumë në ekran se që kam vite unë, se unë 12 vjetë që jam. 12? Po. Leshko, je shumë i zhvilluar, duke shkurje gogja më i madhë. Jam i zhvilluar, shiko, o teta Marina, shiko të të rrethej një sekret që mos t'ja thua është një riu. Askur ma thua. Unë duhet të isha sot 14 vjeqë në fakt, por më ka thënë mami dhe babi që mami nuk donte të më limte kur ishte në fakultet dhe më mbajte në barkë 2 vite e 8 muaj. Dhe pasaj, kur mbaroj fakultetin, më lindi mua. E kuptova. Leshko, me qenë se përmende shkollën, të të pyes njerë, si po shkon shkolla? Shkolla ime? Me shkollën? Shumë, shumë mirë po shkon, po kësaj radhe Teta Marina është një shkollë kret ndryshe. E di pse Teta Marina? Pse? Nga Covidi, o shumë gallat, sa qeshim në shkollë. Leshko, si gallat, more? Ja gallat... duke u ankuar të gjithë vetëm nga ty, po e dëgjoj që është gallat. Po është gallat, moj Teta Marina, se orët janë të shkurtuara, edhe ora më shpejt mbaron se fillon. Sa fillon, hop, mbaron, ho, iki në shtëpi. Leshko, e rëndësishme është që ju e merrni shpjegimin nga mësuesja dhe në shtëpi e keni më të lehtë për të mësuar. Ma jo, jo, ti do Marina, se unë kur jam në shkollë asgjë nuk kuptoj, se zysha nga që mban mask, unë dëgjoj vetëm kështu. Çelësirë dëgjoj, çelësirë kur la thot. Është problem. Po me në pushim çfarë bën ju? Më shuaj një kuriozitet. U, në pushim nga që ne kemi shumë pushim, luaj me maskat e njëri tjetrit Teta Marina. Më ka thënë mami dhe babi të luash me maskën e shokut dhe unë i marr maskën Fabit, Fabi i merr maskën Stelës, Stela i merr maskën time. Leshko, është e tmeshme çfarë po thua. Po pse mi edhe shiko, po çat luajmë ne, luajmë edhe gjërat e tjera si për shembull mundje ose bëz. Bëz ja fusin njëri tjetrit me karrige kokës dhe bëz. Leshko, okay, ti je i vogël në mosh, por duhet të ndërgjegjësohesh që në këtë mënyrë ju rrezikoheni për të infektuar. Ah, jo, me Teta Marina, se më ka thënë mami dhe babi mua, më kanë thënë ato të dy që fëmijët nuk infektohen dhe nuk kemi parë akoma asnjë fëmijë që të jetë infektuar me koronavirus. Për posë kësaj, Leshko, po, duhet të ruajni shumë, duhet të respektoni të gjithë masat mbrojtëse, të të pyes njerë i desinfektoni duart me alkohol? Po, Teta Marina, kam një gjë për të thënë, po mos ja thuaj njëri jo. Jo, askujt, mos. Asë më ka thënë mami dhe babi, thuaj ja vetëm Teta Marinës. Shiko, morëm një ditë atë Dezinfektuesin, atë alkoholin aty brënda, po, dhe ja hodhëm brënda në uj, tedit. A i e piu si uj, u bo tapë. Leshko. Po, filloj duke folë si babi vetë që pi. Qenke shumë i praptë. Jo, nuk jam, jam djali mirë, unë dhe do Marina. Tani, do t'i marrë në telefon për indirit e tu dhe do t'i sënë të tërheqin pak veshë. E qarë, o, Teta Marina, a mund të të bëj një pyetje? Ma bëj një pyetje. Se më ka thënë mami dhe babi, kur ke pyetje, bëj, a bëj, a Teta Marina, se da thot. Ok, shiko, do përpichem. A e pengon ajo maska që kemi në fytyrë neve virusin që të hyet që të dalë nga goja? E pengon, nuk e lejon që të përhapet virusi. Prandaj duhet ta mbash. Mua nuk më duket kështu Teta Marina. Pse si të duket ty? Po, nëse si e pengoga maska, po sa mirë brekët dhe pantallonat nuk e pengojnë thëndën që të dalë për jashtë. Leshko, kujdes me fjalorin. Po çfarë thash mi? Asgjë nuk thash. Ne do ta mbyllim bisedën, dënohesh kështu. Mirë, dëgjoj. Ne e mbyllim, po ne do të takohemi përsëri, se unë të kam shumë gjallë ty. Po solle mirë. Po, shiko, më ka thënë mami dhe babi që mami të ka shumë fiksim. E di si sa herë që del ti thotë, o zot, sa e mirë që është kjo Marina. Përqafoi shumë babin nga ana ime, thuaj faleminderit. Po, përqafoi unë. Kurse babi, e di ç'bën babi kur del ti? Nuk flet fare, rri kështu. Ose di që shikon, ose di që shikon, se unë jam i vogël, nuk e kuptoj. Natën e mirë, ikë të fleshtani me prapë. Natën e mirë, Teta Marina, të kam shumë gjatë. Edhe unë.